Po deri këta po përmenin kriteret. Hajde t'i listojmë emrat që t'i plotësojnë këto kritere. Kriteret janë një kriter. Duhet me konë figurë unifikuese, duhet me konë shtetas i Kosovës. A konë jo sa asë figurë unifikuese? Jo. Unë e përmena... Pra po konë presidenti. Deri sa këtu fole përmena dhe... Fillim, atë ja kanë bo votat, mirë po gjatë punë saj, mandatit saj, unë mendoj se ju, kjo ka qenë në kundërshtim ka edhe me opozitën, po edhe me Albinin. Ai për këtë, pikërisht për këtë arsye, Albini është i pakënaqur me ta. Për shkak se i ka thonë po lun bixhoz me shtet. E kjo nuk u konë fjalë e vogël për ta. Po pra, se mendoj që ato du të diskutojnë mrena, jo me dalë jashtë. Se di pra është, është e sigurt, më duket, ka njerë më pundoket se tash për me kur ka kësi situata, tani po futesh rrafsh konspirativ, po futemi edhe mëson farë skenari tyne se se di pse do të më po, pa kënaqur me Albinin me ta. Sikur e Nuk e di pse. Çështjen e gjyqtarëve gjykatës kushtetuese kur deshti me blloku punën e gjykatës kushtetuese që që opozita s'ja fal. Ja krijoi mundësinë po pas tani për Albinin. Edhe me opozitën po edhe me Albinin. Kështu që pikërisht për këtë arsye është e papërshtatshme për gjithë këta. E tash për me gjetë një figurë unifikuese duhet me pas vullnet. Me gjetë se ka boll, si e po thu ti, po duhet me pas vullnet. E për me pas atë vullnet, vullnetin më të madh duhet me pas Albini. Edhe duhet një një muj përpara, dy muj përpara, jo 5 ditë para se po, presidenti. Por edhe të mërkurën e se bojnë, le ta bojnë, veç le ta zgjidhin. Për shembull, i kish ofru LDK-s, që ki zavendës kryeministri, ki pesë ministri për këto, Po, do të nda pak përgjegjësi. Para se me orë çështja e presidentit. Jo, ai nashta s'po do me ndo qeverinë, don me dhonë vish presidentin. Edhe shumë mirë atëherë, pse Po, pse pra? Mi thonë, LDK ma kandidat nuk ta votoj, edhe u kry problemi. Deri sa do nuk e kom. Nëse... Kjo sugjerime që pjallojmë.